Ta majnë? Po, ne jemi këtu në këtë shesh. Ky shesh, po të kishte gojë, kishte për të folur shumë për aktivitetet politike, aktivitetet historike, aktivitetet kulturore, sportive që janë bërë pas viteve 44 që ka më kujtesën time. Këtu pikërisht në këtë vend ku jemi ne këtu, dikur nga vitet 50 deri nga vitet 60 ka pasqyrë një sallë që ne thoshin salla e konferencave. Këtu bëheshin mbledhjet që bën autoritetet vendore, por rëndësia e kësaj nuk ka qenë vetëm se ishte sallë konferencash, por këtu bëheshin shumë aktivitete kulturore. Kjo ishte një sallë me kartoni, e ngritur ndonjë 1,5 metër mbi sipërfaqen e tokës, kishte rrethja 200 vende, kishte një sallon para se të futeshin në sallën e shfaqjes. Diku në drejtim të lindjes ishte skena, ku bjepeshin programet artistike, edhe më kujtohet shumë mirë që në këtë skenë trupat amatore, diletante të qytetit Fierit, jepin programe artistike, shfaqje të ndryshme në rast festash të ndryshme. Po ashtu edhe, si që thoshim në atë kohë shtëpia pioneri që sot e themi qendra kulturore fëmijëve, jepim dhe fëmijët shfaqje, por në këtë skenë. Më kujtohet, këtu është shfaqur nga teatri i Shkodrës, shërbëtori dy zotrive nga Molieri. Më kujtohet për herë të parë, në vitet 51, unë kam parë Tinka Kurtin të interpretuar një nga rolet e kësaj drame. Pa luajtur filmin tana? Pa luajtur filmin tana. Filmi tana është i njohur. Po e bëri të njohur. Këtu unë kam parë amatorët Fjerak, grupin e valleve që drejtohesh nga Hamza Minarolli, që ishte një grup që konkuronte me ansamblin kombëtar, me ansamblin këngëve dhe valleve që ishin në Tiranë. Po marrë çmimin e parë në 51. Edhe ishin valltar në Shqipëri. Ishin valltar me emër si Vllaç Kallamata, si Llaç Bakalli, Stefan Sapiqoti, Nis Lako, ishin vajza të talentuar si Dina Dema, Pipi Çaçi, Perina Shoshi, Velina Gallani, e plot të tjera që mund t'i kujtojnë do të më falin. Edhe një shenjë emancipimi. Po. Kjo është edhe një shenjë emancipimi, dalja e femrës në publik, me njerë pas lufte, në vitin, bëhet fjalë për vitet 50, dhe përfshirja e saj në lëvizjen kulturore, amatore, dhe ishte kjo lëvizje pastaj që ngriti, që ishte piknisja për të ngritur artin profesionist.